Shqiptarët janë njerëz inteligent dhe guximtar, një racë vitale, me virtyte dhe bujarit të pakrasueshme, ndërsa Shqipëria ndodhet mes lindjes dhe perëndimit si një ylber bashkues. Trupi i saj është mbuluar me xhevajire, malet e larta zgjaten me kryet të kret, rreth ballit kanë mbështjellë mjegullat e bardha. E megjithatë, shqiptarët vazhdojnë të braktisin djepin e tyre, si nga një epidemi e frikshme. Bandat që kanë uzurpuar pushtetin vazhdojnë të grabisin gjithçka prej dekadash. Shqiptarët ndihen të vjedhur dhe të poshtruar, ua kanë fyer krenarinë, dinjitetin ua kanë marrë në përkëmb. Çdo ditë dëgjohen krisma kalashnikovësh, dashuri të prera në mes, histori të trishtuara, ndërsa duaj dynden drejt vendit tonë. Shqipëria ka bjeshkë të nëmuna, korabin e lartë, gramozin, gjallicën, malet e sharit, këndërvicën e bukur dhe mërçkën, malet e palavlis, e më të veçantin e maleve të morrin hyjnor, djepin e perëndive. Shumë të vërteta janë mbuluar nga harresa dhe misticizmi. Perëndit kanë lëvizur nga palavlia në tomor, pastaj në Olimp, atje ku gjimon Zeusi, sundimtari qiellit dhe i tokës. Te kanë thënë edhe profetët. Përse vallë perëndit zgjodhën pikrisht trualin ton si strehtë të tyre? Pastaj na braktisën. Shqipëria ka bregdetin e saj të magjishëm. Strakalat e valve që puthin brigjet shqiptare. E fillojmë nga Velipoja, Shëngjini, nga Dyrrahumi i Vjeçar, Divjaka, Semani, Vlora, Himara apo Saranda. Këtu ka vetëm diell. Dora e Zotit është treguar bujare si askund tjetër. Pastaj janë hambarët e bereqetit, fushat që shtrihen buzlumejve, zadrimën e mrekullueshme, fushën e Korçës dhe atë të Myzeqes, më të madhe në fushë të Ballkanit Perëndimor. Po fushë Kosovën, mund të pyesni ju, nuk e kam harruar, as atë dhe as fushat e begatat paramitis në Çamri. Do të tregoj edhe për qytetin e Janinës, Artës, Prevezës dhe Pargës Magjike, për cilën Ali Pashë Tepelena harxhoi flori pa fund, edhe për dhimbjet tona, pjesët e prera barbarisht gjende kullojnë gjak. Po shkëmbëve tona, ari i zi pret të dalin si përfaqje, si kurse qymyri, kromi, bakri dhe mineralet tjera të shmuara, u kërkojnë të ndalen duarve barastare që grabisin pa mëshirë. E si për të freskuar këtë zjarrëllë të madhë, burojnë dhe shteren lumenj tanë, si fjangot kaltra zgjate nga krykat e maleve në drejtim detit. Drini në nëzitim e si pëllësjel edhe lajmet për Dardaninë. Pse ball bota e krishterës tregon mirënjohje për Kostadinin? Ai kune e kishte djalin e vllajt, pra ishte nip i saj. Ishte i pari perandor që pranoi Krishtin, dhe në oborrin e tij krahas filozofit pagan mbante edhe priftin. Ndërsa Dardani tjetër Niketa krijoi himnin e këtij besimi shpirtëror. Pas drinit të prullshëm është lumi tjetër Buna, i cili zbut varfrin shkodrane dhe bën çdo mundet për banorët e lidhur fort me këtë djep qytetrimi. Mande janë edhe Valbona, Osumi, Shkumbini dhe Vjosa, lumenj përjetësisht të trazuar dhe plot kapriqo. Natyra ka kryuar xhepa për të vendosur thesaret e saj. Këte ndjen po të vizitosh kepin e Rodonit, të Bishtit Pallës, apo të Gjuzës. Fushpamja mbetet e pakufizuar për të shquar ishullin e Sazanit, të Kunës apo Zvërnecit, ndërsa gat ishulli i Karaburunit mban në shpinë gjurmët e Cezarit dhe Pompeut. Lëvdia ka zgjedhur si vend prehje pikrisht këto qafamalesh. Nuk po zgjate me pasuritë natyrore, pse më të çmuarit janë njerëzit tanë, të një gjaku, të një race, të një gjuhe, den babaden. Por shqiptarët ikin, pragjet e shtëpive kanë mbetur pa njerëz, varret pa lule, rrugët pa zëra. Mërgjimtarëve dhe atyre që nxitojnë tikin u drejtohet edhe një tjetër autor, është Edison Yppi. Po ndryshe nga unë, ai nxiton të gjykojë ata, pa u njohur hallet, dhimbjen e shpirtit. Dëgjojini fjalët e tij. Shqipëria është plot me shenjtëri manastiresh, magji kishash, legjenda shenjtore, shpella heremitesh. Ti që ikën dhe s'ke frikë se mallkimi i tyre do të ndjek në fund të botës, si e shqiptar, je stërkopil turku. Në përkatundet shqiptare ka njerëz turk që kanë zgjedhur të bëjnë jetë të tyre modeste në qetësi, mbjellin, korrin, mbarsin gratë, rritin qilimin. Falen kishos në xhami. Ti që ikën dhe jetën e përkohë të shqiptarëve shembullore për bus, me siguri e stërnip greku. Në përkrahina tona jetojnë dietarë të veçuar që të mahnisin duke ta rrëfyer historinë fije për pe. Jo si e tregojnë historianët tan burokrat, rrogtar mercenar të shitur, por si ka ardhur goj më goj nga lashësia. Ti që ikën me drejt nuk beson se në Shqipëri ka dietarë të heshtur, sepse je stërlëng serbi. Shqipëria ka peisazhet magjishme që ja kanë ndezur shpirtin dhe fandaksur zemrën, Naimit, Nolit, Fishtës, Lazgushit, Kadares. Ti që ikën atje ku vetë dridhesh e shtrukesh 24 orë me maktin e mbijetesës, dhe nuk e di, e askur nuk do ta dish ku bie shpirti e fandaksja, aq më pak cilët janë ata që ndizen e digjen si qiriu. Shqipëria ka vende aq bukura sa metik menja e kres, releve danteske, dushknaja shekspiriane ku natën dalin magistricat, Zabelis ja i ku bëri duel Pushkini që
kur ishe të mbushën syt me lot, kot lodhe. Ti gjekën nga bukurie lotve dhe lot të bukurisë s'ke as një de. Ti gjekën me siguri ke dëgjuar, për shembul për piramidën e Keopsit që ka këto e ato të fsheta geometrike, matematike, inxhinjerike, mahnit se që kanë lidhje me pozicionet dhe këndet të idealit, hënës, hyjeve, apo ilësive. Ti gjekën ikën me stjerash edhe sepse nuk e di se kishën e katundit tënd apo manastirin dyku aty rotull. Nuk e kanë bërë budalenjë si ty gjekën, por inxhinjer, matematicien, astronom, piktor, nga më të mëdhenjë të botës, për mes kalkulime shmahnitse geometrike, historike dhe artistike, dhe më të sofistikuara se piramidat e Egjiptit. Ka ca vjetë në fshatar tona mbajnë dhi, kopet e dhive zën rrugën duke kaluar tërthorë. I them qobanit, hej, mos ungut, leri tikin, me regull. Kopeja e dhive e kupton çfarë i them çobanit dhe hap rrugën. Kopeja jote dhe shokëve tu qikni drejt territ s'keni tru, asa një di. Ka ca lugina dhe ca plaja në Shqipëri, ku aromën e mollëve, dardhëve, kumbullave, rrushit, qershive, manaferrave, i na kato sera dhe bën parfumin më marramëndës që se bëndot as një laborator, as një industri. Ti rrënjë shkulluri, i pandjeshëm me shqisat mangë të qikën, nuk e as një dembjat parfum. Ku ndodhen ato lugine, ato plaja? Tu huaj që vin atje, prej nga ti ikën, shkallojnë nga trut e kokës për ushtimin ton bio. Ti ikën zbën as një dalim bio e shtërbio. Ti ikën do vetëm të ngopesh me produkte sa më të lira supermarketesh populore, me mish si kasht, kosht si lastik, frutat degeneruar. Ti ikën edhe pa pasur as një defekt karakteri, apo ndonjë problem tjetër, vetëm pse ikën, atje ku do të shkosh do jesh një qytetari dorës ty, një puthador, një zhmeqar. Prej cilit disa vjetresht as kush nuk do të presë ndonjë gjë tjetër përveç larjes pjatave dhe pastrimit haleve. Ti gjekën me qënë se e konstaton shpejt se e vështirë është të zësh rënjë nga inati atje ku shkon bën gjën më të ligë, mbi dhe, shanë Shqipërinë. Kësisoj i e më i zi se serbi, më dinak se greku, më haldup se turku, i e qunë oficeri. Ti qikën dhe atje ku shkon me kokën gëndej lap për politik me gjuhën e zërit popullit, do me thënë që e një kulysh kurvi, që duhet me ta shqyt kokën të kazani valuar ku lanë pjatat e zbrazura nga ata që të shohin dhe shfrydzojnë si qënjet ullet, si bastard. Ti qikën dhe atje ku shkon bërtet e qire se nuk duhet presim Afgan, je një zemërgur dhe shpirët katran që se ke shokun dynja. Ti qikën me i den të kthesh kur Shqipria ta ketë ndrekjur, ta kenë bërë ata që nuk kanë ikur. Je një skarcitet biologjik, një lapsus i natyrës, një pler. Ti ikën dhe nga pasiguria se ku do të shkoç e çfarë do të bësh, ikje në lidhje me dërdëllisje, jo po kjo qeveri, jo po ajo qeveri. Je thjesht dhe vetëm një ndyrësir, një pislok i paevitueshëm, një ekskrem shoqëror. Ti ikën sot Moskia si dyshim se në diktaturë nuk do të ishe kur gjë tjetër veç një shpion, që do të shpionojë ata që donin tiknin. Ti ikën thua me vete iku Naim, iku Nol, iku Kadarea. Pse të mos iki dhe unë? Po e the këtë nuk e ikur nga puka, nga mirdita, përmeti, shkodra, mizekjeja, ka ikur nga mën të kres. Doni të ndalojmë disa qaste të bukurit e beratit, më i forti të tundim të cili nuk e përbalon do të shtëndjek është dielli, të ratisesh në perëndim, i biesh rrëth e qark botë, si Magellan. Deri tut janë rrëz shpiragut, oqean me kodra dhe katunde që luhaten me zdalgve, aty rotull është edhe trekënd si Bermudve. Shpiragu nga largë duket si Amerika, por edhe si sofër ku ushtruar një gosti me gjithat mira. Gjeldet i pjekur i stërmath shtrirë në mes të sofrës kilometrike. Në një kantun si në Venezuel kërkohet natë, në tjetrin kantun si Kolumbi nuk bëhen bananet, por mund të mbillet hashash. Ja pra, kjo është Shqipëria jonë.